Mbrëm pas përfundimit të ndeshjes, shkën dhe agent, disa media liferuan një informacion për një incident që ka ndodhur në stadium, me çraste dhe për burgosit të tifozve shqiptar nga ne policisë, në mesin e të cilve edhe Krenar Osmani, udhëheqës i grupit të tifozve të balistëve. Me këtë rast, sot Ministria e Punëve të Brendshme lëshoi një komunikat në të cilën thuhet se mbrëm rreth orës 20, gjatë ndeshjes shkëndi agent në pjesën lindore të stadiumit Filipi i Dytë, një pjesë e tifozve të klubit futbollistik Shkëndia kanë prishur rëndin dhe qetësinë publike. Ata, si shtot policia, kanë sulmuar një 38 vjeçar nga Prishtina dhe një 42 vjeçar nga Shkupi, të cilit i është marrë pistoleta, e cila më vonë është gjetur e hudhur në tualetin e stadiumit. Policia ka arrestuar 6 tifoz të Shkëndijës, të cilët pas marrjes në bisedë janë gjobitur sipas ligjit për kundërvajtje në terrenet sportive dhe janë mbajtur në polici deri në orën 4 të mëngjesit dhe më pas janë lëshuar. Në ndërkohë, si pas burimeve të televizionit Koha, disa prej grupit të balizve janë rahur nga policia jashtë stadiumit, ndërsa derisa është gjetur pistolete të njëjtit, nuk janë lëshuar që të dalin nga stadiumi në Shkup dhe janë kontrolluar detajisht. Ndërkaq që edhe kësaj radhe nuk munguan incidente të ndryshme që shkaktohen nga huliganët maqedonas ndaj automjeteve me targa të tetovës. Me dhjetra vetura të tetovarve që mbrëm kishin shkuar për të ndjekur ndeshjen janë dëmtuar, në pjesën më të madhe të tyre janë shpuar gomat. Kjo nuk është here e parë që ndodhin këto incidente, kur ekipi i Shkëndijës zhvillon ndeshje në stadiumin e Shkupit. Sipas dëshmitarve, këto incidente shpeshherë ndodhin para syve të policëve, të cilët nuk marrin masa për të parandaluar këto vepra të huliganëve maqedonas.